Sì, decima partizione, cane specifica che c'è? Ma sì, quei tuoi cervini, e le pass, un po' di più. Ja, me fol pronuncin sa ndeshë është pak i kot, sepse dihet çfarë rëndësie ka kjo ndeshje për ne. Për arsye se luajmë kundër një rivali direkt, siç është Partizani. Për arsye tjetër sepse vim pas disa ndeshjeve të fundit që s'kemi marrë pikët dhe kjo bën dy fish të rëndësishme këtë takim, duke ditë dhe objektivat tona që kemi. Sigurisht që lojtarët që mungojnë kanë qenë pjesë e formacionit tonë gjatë gjithë kësaj periudhe. Janë lojtarë që kanë qenë bazë, si Dente, si Bregu, si Krasniqi, edhe duke shtuar edhe Fidani që mungon për arsye kartonash. Pra janë përthuajse 40% e skuadrës. Por gjithsesi ne do të mësohemi me këtë, futbolli i tillë është dhe kam shumë besim të çura që zëvendësojnë nëse do të jenë në lartësinë e duhur. Afrimet e reja, sa e ka ndimin? Dhe sa besim bini që e një përtyre më të edhe në fanës? Sigurisht që afrimet e reja pa viston tim ose pa okejn tim nuk mund vinë, sepse janë që të bëhen pjesë skuadrës, në radhë parë duhet bini trajnerin dhe stafin e tij, dhe ato e kanë arritur kësaj, na kanë bindë, por është vetëm çështje kohë, sepse duan pak përshtatje në kuadrin e stërvitjes, sepse vjen pak më shumë se që duhet nga pushimi, për vetë kampionat ku kanë luajtur. Dhe Taibi ka qenë formacion, ndeshin me Beslidhin, në kupë, nëse do t'jenë në stol, kështu që gradualisht do të bëhen pjesë këtë periudhë, pavarësisht pastaj se kush do të luajë apo jo, këto janë varësitë kundërshtare dhe varësitë të ndeshjes. Duke qenë se ka na fat ka ora akoma në merkato. Ska ndonjë dificultati në momentin e kënd apo këto kriteri që u bëjë gjithçka. Mendoj që jemi në plotësimin e kontingjentit. Kemi plotësuar kontingjentin aty ku donim. Dhe mendoj që nuk ndoshta momentet e fundit, ditët e fundit, ndoshta mund të sjellin ndonjë prurje tjetër, por gjithsesi tani për momentin jemi okay, presim edhe rikuperimin e lojtarëve të dëmtuar, kështu që jemi plotësuar, mendoj që jemi plotësuar. Jesi, sa e shqetson numri i madh i të huajve, trajnerës së kërkim? Është një situatë që kemi shumë lojtarë të huaj, dhe ato dy lojtarë që ne shpresojmë që të pajisim me pasaporta ose të pajisim me dokumentacionin e duhur, sepse realisht ato janë shqiptar dhe duke qenë se janë shqiptar do të plotësohen edhe me dokumenta. Por gjithsesi ne kishim boshllëk lojtarësh dhe duke marrë parasysh që kishim shumë nevojë për lojtarët, besoj se gjetëm lojtarët e duhur aty ku kishim nevojë. Sigurisht që po të kishim gjithë lojtarë që të kishim pas edhe pasaportën se të qenë lojtarë shqiptar, do të ishte akoma më mirë, por duke ditë që këtë periudhë shumica lojtarëve janë kontrata, është e vështirë të gjesh. Por gjithsesi ne jemi të kompletuar, do të mundohemi që të bëjmë edhe ndërhyrjet, na kushton pak sepse mund të bëjmë zëvendësime duke përplotësuar numrin e huajve, ndrem dhe pozicionet, nxjerrim lojtarë që ndoshta do të jenë mirë atë ndeshje atë momente, por për të plotësuar numrin tuaj do të bëjmë ndryshimet, por shpresojmë që të rregullohemi edhe në këtë aspekt. Ndoshta mes fushave që mund të kemi akili për të kënaqur në pjesën e parë të sezonit. Me këto afrime sepse ne pushim kohë pjesësh në mes fush. Është gjithçka okay, shej është kompletuar për sa i përket. Në mes fush kemi pas mangësi. Kemi pas pak lojtarë, duke parë edhe mënyrën si luajmë, sidomos në qendër. Na u shtua probleme edhe me Demten që pas ndesh me Gjiro Kastrën s'ka qenë në kondicion për të luajtur. Ne ishim me Kamzën, na u dëmtua Muzaka në momentet e fundit, kështu që na vetë parti ishim në emergjencë. Nuk kurrësi nuk e mendonim dëmtimin e Bregut, na erdhi një moment që asnjë se priste, ato mund ndodhi në aksidente të tilla, futbollistë tjerë kanë humbe kupën e botës. Kështu që aty ku kishim nevojë, aty u përqendruam më shumë, sepse do të mbushim poshtëdhjetë që kishim. Pozicionet tjera pse se ishim në rregull. Sa i përket detajit të sulmit, duke se klasë nishtë i shqetson për ndeshën e Partizanit, si është realisht gjendja e tij dhe sa mund t'ja dalë, sa shanse ka që të jetë në dispozit?
Krasnitika ka pasur një kontraktim, ndeshin mitësore kundër Bylisit, dhe në momentet e fundit sa ka shfaq atë problem e kemi zëvëcuar direkt, për vetë fasim se s'duam që të gjithë të duke të sonde, ka pas një periull reafsimi duke bërë së vidi individuale, vetëm tje është bashkuar me grupin, por prap jo në 100% që në ti, dhe besës do tjetë në bankin, por jo nga fillim. Ndaj Partizanit, është ndeshja e dur për të edhe për të reaguar, në tem që së këndreu është këtyra të këfitoria në kukta, është në kampionat, pas po thoi se i ka të dy morish. Tak një thashe dhe pak më parë që është momenti që ne duhet të marrim maksimumin. Në ndeshjet e fundit të kampionatit, që dhemi koshient, kemi prodhuar, por s'kemi marrë atë çka meritonim. Dhe duke ditë që luajmë përballë një kundërshtari direkt, duke parë rënditjen, duke parë pozicionet që kanë dy skuadrat, mendoj që është ndeshja e duhur për të rikthyer tek fitore. Ndeshja që vendos sezonin pas kampionatit? Jo, nuk do të thoja kështu, por është ndeshje që na shërben shumë për vazhdimsinë. Na shërbem shumë për të ardhmen, na shërbem shumë për aspektin psikologjik të skuadrës, për vetë faktin ku jemi, në pozicionin ku jemi. Kështu që nuk do të quhet ndeshje vendimtare, por ndeshje që na shërben shumë për vazhdimin e sezonit. Faleminderit.